A si isha tu ndejt, qatëherë, hop, dola. Qëlloj, përpara bafqës, përpara lomës, te oborri, një fëmi i vogël, me raqet plakit ishte vesh. Aman ja rabi. Po çfarë farë frege? Tha treshi i sabahit, honza pak. E di, ashtu tha ishte rregullau, se ki Xhemaldini nuk se frege, ti asnjëherë nuk ka frege. Ah. Amo ki thot hajde dal përjashtë njëherë ta shoh. Kur tha tu ju afrau, tu ju afrau, tha, ai djali i vogël, tha, me ato raqet e plakit, tha, gjishte vesh, tha, u bo si, si dhe, u bo, tha, e në kadalë sa u lisha në dorë, i dul një bisht. Aman ja rabi. E ne, unë dola. Op, dola bash në bafqe, qëlloj, dera mshel. Op, mbaj mur, qëllova më ka dhe njëse, s'ka kurgja. S'ka gja. Op, përreth këndi ka kushit, s'ka kurgja. Op, bëqër e minde, kur njëse. Unë sa nesëm ti në shpej, trak, tha Xhemaldini, veç kur ndejnë, do zona vjen pi bunarit poshtë. Aman ja rabi. Sa afrohet te bunari. E çelën kapakin atë plekin e bunarit e çelën, sa afrohet edhe kur e shef një 20 tingja të vogli, krejt me son jeshil. Po veç pak, ki Xhemaledini, a ka dhaj dhe në denisin? Nuk be. Se thash mu, mu kanë hi këta dhajt e Xhemaledinit në bunar. Kush je taj be? Unë jam be baba? Hurra satin e naniçkës. Unë dy sahat ka gjithë boj muhabet serios të e hoqi mje bo.